Lions. Na thy kam 300 euro fix. Lek të vogla. Qesh thy. Prit. A bëhet me kesh thy? Ku e që kam e? Ai bje. 100, 150, 200, 250, 300. Zgjidhni të tjerë. Ha? Zgjidhni të tjerë. Fabio, galera, Ja, Beni. Në kotje dhe këta se në originale. Ne leko burë në burë të talkajnë, o. Janë të për dhe kotje për kështu me. Ka lek në burg, më që lek në burg, talkajnë. Vaj, o Beni. Po me njofti që thaj, e pa njofti që thaj, janë fotokopje. Për dhe kotje më për kështu me ngjyrë. E, natë me viti 3 o 500, ke për të parë që të shikesh. Daj, unë Leone, o Beni. Ishte dali. A Beni, Beni. Po qa ka këtë dajnë, po, po përse njaj mërë kozak, daj blan thot. Po E po flet po mos e na njaj. ta por amanët kam vlla për sa rëndësi je po vlla ne mi për shefin ton tu. Kush ta bojmë më me kokë, valla se kam gjua si llaf. Ngjove Është reklam kjo, Fabio. Valla, po po shumë Pe- drejt. Peqini. Po po shumë drejt. Intrigant Peqini. Kam vlla. Ha, Fabio. Edhe o Kozak, si ishte ai muhabeti Kozak? Do gjuj ky, po do gjuj në ajër. Po e të fojmë të bëjmë atë të flasim me radhë aman. I të dal kozaku i ditë me ca lek edhe kishte Po, po. pisi njerëzve. E pasha atë video. Si sikur se lexove. Në ngjanë o kozak. A me e pe atë video? Për pak desh më mush menja, të të bë një video, jo dizla, po 10 herë ma fuqishëm se ty, Nga burgu, a? beton. Po, para 2-3 ditë, Ke pas dalë ti o Fabio atere me një këto. sekundë. Para vitit të ri, ju bëj dis gjithve në të TikTok. Gjithve. Nëse ma kaloni, Bat fjalë, ke shtëpia, e kupton? I pas të shtëpia, jo më shkum i marrë, ke komshiu, ke shok. Jo me ju, kush do këtu, tjerë TikTok. Nëse Edhe ma tre kaloni, tjerë, edhe tre tjerë. Po sa do kesh o Fabio? Për shumë. ha? Më shumë se 200 do kesh. Jo, me 3 milion euro e kam unë videon vllai për kokë familjes. Do me thënë, ta si ishin si mafiozët TikToku, si lekista, I kanë të mbyllet derën të nara, mbyllet derën. Marrin dhe shok të tyre, që tu sjellin lek, nuk i mbledhin dot kaq lek. Mbyllet derën të nara. Ka lek origjinali. Po pse ke marrë ai kështu makineri që premto? Ja më po shkem atje, shko për para ku bë fotokopje, fut një 50 aty e merr ke atje ku janë lekët edhe i bë fotokopje. Fotokopje me ngjyrë, e kupton? Po lu hape, që tu hap më vlla, me lek fotokopje, fotokopje, o shok, fotokopje. Po nga që këtu është prodhohen diku është një Po, na, di njëri Kozaku për kaq shpejt me na me rraf shkollën Kozaku. është një fabrikë që prodhon letra. Edhe kemi letra sa dush, kaq letra sa ka këtu, nuk mundën këta jashtë. Oh. Ja. Çan ka kap që si kokë, më dhip si. Ja bëm për Po, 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 300 euro. Do hapim GoFund, hater? Do hapim GoFund mas vitit të ri. Jo, Allah, çam. Ani. Në nëntë kam rrugë. Lek të rrugës janë o kazaku. Po më thoni, të rritë zoti, frej, inshallah sa më shpejt. Ah. Më erdhi dhe gjupi kozakut. Sa i bukur ishte sa në të madhe, a? Ta vesh që e të dalë në kamerë? Po, po, më zdel që bajk ishte me telekomandë, kështu me nrofse. Atëherë ai gjup do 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 vishet në xhamë do vet për E di, e di, më tregove në kamerë, ai ai gjupi. Ishte me Të puple, haram. Qa quhet ajo që futën pa gjanat antike që futën në muze? Bravo, po, antike. Qa quhet në haber? Antike, po. Jo, jo, ajo, më që fusim ca gjama, po i fusim... Muze, muze. Bra, muze, po ato që i fusin ku një mi gjamë, që quhet drejtë, po. Blindum, gjam blindum. Gjë që më gjëndu më burë. Është diçka historike ju. Muze pa quhet. o. Ore mos e në rregull ajo që e fusin mrena në xham valla, ç'a quhet e çuna? Korniza. Korniz. Jam të prit kornizën, që kam prit. Po korniz është, korniz është ajo e... Çik lagështimi Po, i bot me vizë pi gjuhës. Korniz është për panorama, për eze. E pa të ta bëj kështu ai. Korniz xhami, bravo, korniz xhami, të jep e vesh me xham. Do ke do ta që këtë të ri. E, po shumë i fort ishte i gjupi. Ti rri E, shumë i fort. gradacioni i njëjtë se mos so në zonë në në kështu në i ç'a quhet e, Lakshtina zonë, si do të them. Te bën më. Prishë këtë lojë. mo. Pse bën tek e tek? Po A do këtë të ti ti rraf më fuqishëm. Në një ka 50 euro lojë në 500. Ti Lojë? të thot i humi ishte 300 euro, të bën 300 euro së rrugës. Hajde. Po ishte lojë në haber. Prishë po. Haber kam 300 euro, do jo 300 euro, 6 top fotokopje, o i bëm 600, o i humi investon pjesë të anës bicikletës. Vaj ka. Kam një bicikletë që aty në korridor kam blerë 600 euro nga to për stërvitje, nga shensin. Pjesë bicikleta. Ja qip sharap të kam, për kokë plagës. Do shes bicikletën, që të bëj? Prishë pa Kam lojë. 800, O, shumë kazaku, ka i kazaku në banja, ka bi barku. Po Milo, po ik më qa kajnë tani, qa komento 10 herë, valla. Qa kajnë një tulip, qa, do- qa do me të regu, valla? Fala nga kime gjithë, fala pas. E qa të me të regu? Do të tërkasim tani apo do pastaj? 500 so go. Po, Prishë kujt lojën, e do lojë? E, o kozak, Ava. do një me ka 50 euro me, me gaz. Me Me qa? bas. Ti me 500 unë me haberin, ka 50 euro bas. Jo, jo, Po, ti 500 me se shkota biskota më vaj, qa 500 si. O, kjo më e fortë si unë.